Ndihem kokulur në këto 5 vite për dy arsye. Ministri i Arsimit dhe Sporteve, Lindita Nikolla, ka thënë ftuar në një emision televiziv se gjatë punës së saj në këto 5 vite ka patur dhe momente ku ka dështuar si ministre. Ajo i ka lidhur këto momente me përgatitjen e mësuesve, cilësinë e mësimdhënies dhe aftësinë e arsimtarëve për të merituar postin e drejtorit të shkollës. Me reformat e ndërmarra kemi mbetur pas në dy momente kryesore për të sjellë cilësi. Deklaroi që ka dy momente që ndihem kokulur, që lidhen me cilësinë e mësuesit, se nëse ka mësues të dobët në një shkollë me infrastrukturë të riparuar, nuk kthehet investimi. Ne kemi bërë vlerësimet tona, të cilat kanë shërbyer si diga e parë për të nxjerrë më të mirën në këtë shumicë mësuesish.